Të nderuar kolegë deputet, gjatë vitit 2018, komisioni jonë e ka patur në fokus të veçantë, ndryshe nga vitet e tjera, besoj unë, RTS-n, dhe arsyeja ka qenë sepse viti që lam pas ka qenë një vit kur përse takon punës së madhe që transmetuesi publik duhet bënte për kalimin nga transmetimi analog në transmetimin digital, pra ishte në kulmin e vet, ishte në kurrizim të kësaj pune. Kështu që ne kemi bërë diskutime në komision, kemi qenë edhe në mjediset të RTS-s për ta parë nga afër këtë proces me problemet e veta, me tmetat, me sfidat dhe me arritjet. Në komision e kemi bërë një diskutim për raportin, kemi bërë diskutim në 2 seanca. Kemi lexuar me vëmendje raportin që ka sjellë Këshilli Drejtues, një raport voluminoz. Kemi patur përpara dhe një analizë të detajuar të shërbimit monitorimit me probleme konkrete. Kemi bërë pyetje, kemi bërë diskutime, kemi marrë shpjegime për gjërat të cilat kolegët e mi deputet i kanë gjykuar të paqarta nga këto 2 dokumenta, apo edhe nga problemet që kanë ato nga zonat nga vinë. Dhe natyrisht ne jemi përpjekur që të shikojmë çfarë dhe si janë realizuar detyrat të cilat kanë qenë në rezolutën e miratuar nga ky kuvend një vit më parë, që kanë qenë si thosh udhërfyesi i punës së Këshillit Drejtues të Radio Televizionit. Ne në komision e kemi kritikuar Këshillin Drejtues edhe kryetarin, i cili sot kërkoi ndjesë, ai kërkoi ndjesë edhe në komision, që për arsye krejt panevojshme, e solli me vonesë analizën lidhur me realizimin e detyrave të vëna në rezolut, duke i dhënë të drejtë kryetarit të kuvendit që në takimin shumë të rëndësishëm që kishte me drejtuesit e institucioneve të pavarura, ta fillonte kritikën me Këshillin Drejtues të RTS-s. Ne e kemi kritikuar Këshillin Drejtues në komision, sepse ai nuk e ka ndërtuar raportin që paraqiti në komision sipas standardeve që kemi miratuar këtu në fund të dhjetorit ditët kaluar, kur kemi vendosur në bazë të një vendimi si kuvend që institucionet e pavarura kur paraqisin raporte të kenë një ndërtim, një faqosje, një problematik më specifike. Dhe Këshilli Drejtues pa diskutim që duhet që ta kishte marrë në konsiderat këtë vendim që ka marrë kuvendi. Raporti natyrisht ishte i detajuar, i hollësishëm mbi bazën e traditës, por duhet që patjetër raporti tjetër të marrë në konsiderat atë që thash më sipër. Gjithashtu e kritikuam edhe ekipin që drejtorët të shën që në fund të raportit nuk ishin të precizuara disa nga objektivat që Këshilli Drejtues dhe RTS-ja parashikon t'i ketë në qendër të punës për vitin 2019 që pa diskutim do të jenë edhe pjesë e rezolutës që do miratojmë pas këtij diskutimi. Dhe kërkuam nga ekipi i Këshillit Drejtues të RTS-s dhe nga drejtuesit ekzekutiv që të mos lënë gjëra pa i qartësuar në bashkëpunimin e detyruar dhe të ngushtë që ky institucion ka me AMën si institucioni që monitoron të gjitha mediat audiovizive në Republikën e Shqipërisë. Si relator i RTS-s, si njëri që e ka ndjekur në vazhdimsi atë çfarë ka ndodhur në Radio Televizionin Shqiptar, që në vitin 1992, dua të theksoj që ne e diskutojmë raportin vjetor të RTS-s duke patur 2 shtylla. Shtylla parë është detyrat që kuvendi i vën tek rezoluta dhe shtylla dytë është si transmetuesi publik gjatë punës një vjeçare ka realizuar ato gjëra që theksohen tek deklarata e qëllimit. Deklarata e qëllimit është një deklaratë e cila i kërkon në mënyrë publike transmetuesit që të shpreh në tërë aktivitetin e vet
atë që është më qëndësishme, që është raporti tim me publikun, dhe atë janë precizuara angazhimet publike konkrete të RTS-s. Dua të kujtoj kolegëve që janë në sallë dhe atyre që na ndjekin që vetëm 2 vjet e gjysmë më parë, RTS, si asnjëherë tjetër, ishte në vdekje klinike. Kishte gati 2 vjet e gjysmë që nuk kishte të zgjedhur këshillin drejtues për shkak të mënyrës se si opozita, e cila kishte miratuar ligjin 2013 me konsensus, e bllokoi ndërtimin, ngritjen e bordit drejtues të RTS-s, sepse kërkonte që të imponohej duke shkelur thelbin e vet ligjit. Dhe thelbi i ligjit është që bordi drejtues, këshilli drejtues, antarët e tij zgjidhen me konsensus, mbi bazën e kritereve dhe të një gare që ne e shpallëm dhe publiku ka patur mundësi ta ndjek. E para, dyta, një transmetues publik pa ekip ekzekutiv me përgjegjësi, pa drejtor për 2 vjet e gjysmë. Pra një vdekje klinike me teknologji që i përket shekullit kaluar, me situatë ekonomike në faliment. Dhe 2 vjet e gjysmë më parë, ekipi i ri, pasi u zgjodh këshilli drejtues, u vuni krye të këtij institucioni dhe unë them që për 2 vjet e gjysmë ka ndodhur disa gjëra të cilat ne duhet t'i themi këtu. Duhet t'i themi më së të lartë, duke qenë shumë kritik ndaj RTS-s. Duhet t'i themi më së të lartë duke e mbështetur RTS-n dhe duke kërkuar RTS-s si mbështetja që jep ligji, që i jep kuvendi, dhe mbështetja e këtyre 2 institucioneve duhet të jenë të tilla që ta bëjnë RTS-n që të kapërcej atë problem të madh që ka me publikun i gjerë, sepse për vite të tëra në memorien e publikut është rrënjosur një gjë në mendjen e secilit që RTS është një gjë e vjetër. Sot kemi një RTS tjetër. Dhe unë po përpiqem të nënvizoj shumë shkurt disa gjëra. Sot RTS funksionon në bazë të një statuti, mund thoni ju po ç'është statuti, është një dokument shumë i rëndësishëm që i precizon gjërat dhe detyrat, që nuk ka qenë 10 vjet rresht, nuk ka funksionuar RTS mbi bazën e statutit, mbi bazën e parimeve editoriale, të cilat janë shumë të rëndësishme, mbi bazën e një marrëveshje me AMën që lidhet me shërbimet. Sot RTS ka bërë një ndryshim rrënjësor strukturor, sepse sot kemi 4 njësi dhe nuk kemi 30 drejtori, me një administratë skandaloze. Por administrata është vënë në funksion të cilësisë të transmetimit të programeve të larmishmërisë tyre. Megjithatë, sot RTS-ja pas 2 vjet e gjysmë, nga një kanal, ka një paketë me 13 kanale. Ka 3 kanale të përgjithshme dhe ka 7 kanale dedikuara. Ka një ndryshim rrënjësor në transmetimet satelitore me 6 kanale televizive dhe 4 radio, dhe ka një Radio Tiranë me 5 kanale. Dhe megjithatë është përpjekur që si thush, t'i përshtatet ndryshimeve teknologjike dhe secili nga ne ka mundësi që në këtë smartphone të ndjek gjithë paketin e RTS-s. 13 kanale, janë 350.000 përdorues. Përpara një viti dhe gjysmë nuk kishte asnjë, sepse nuk kishte ky shërbim. Sot RTS-ja mbulon 97% të popullsisë me sinjal, me një sinjal shumë pastër, sepse është bërë investime më i madh që nga dita e pluralizmit, 20 milion euro, në mënyrë që RTS-ja të kalojë në transmetime digjitale dhe është në pararojë të kësaj gjëje. Asnjë transmetues në Shqipëri nuk është në pararojë të këtij kalimi që është shumë i rëndësishëm si RTS-ja. Natyrisht që nëse ne e krahasojmë RTS-n se si i ka realizuar ato detyra që ligji ja ngarkon përmes deklaratës së qëllimit, dhe flasim për shërbim cilësor, sapo e thash që shërbimi i sinjalit që ofron sot RTS-ja është më i miri në treg. Programet larmishme thuhet në deklaratën e qëllimit. 7 kanalet e dedikuara për fëmijë, për sportin, për filmin, kanali Shqip që promovon kulturën kombëtare, lajmi 24 orë, kuvendi që është duke u rindërtuar e tjerë, të gjitha këto programe në 3 kanalet e përgjithshme dhe në 7 kanalet e dedikuara kanë mundësi dhe gjithnjë më shumë po sjellin një cilësi larmishmëri të programeve ku nuk ka grup social që nuk e sheh veten në RTS. RTS-ja është në pararojë në Ballkan për sa i takon mënyrës se si i trajton pakistat kombëtare. Kanali i dytë
është një kanal i përgjithshëm që për herë të parë transmeton në 5 gjuhë të minoriteteve në Shqipëri. Natyrisht që Përfundoj zoti Musa. sfidat e RTS janë të mëdha, audienca sfida madhe, pavarësisht nga ndryshimet. E para, e dyta, digitalizimi i brendshëm, sepse ka shumë mundësi që arkiva dhe gjithë mënyra si funksionon RTS-ja të jetë mbi bazën e teknologjive të reja, dhe natyrisht ne si komision, si parlament, me detyrat që do t'i vëmë, kemi edhe ne detyrat tona, duhet ta plotësojmë Këshillin e Ri drejtues sepse disave u ka marrë mandati, duhet jemi në krah të RTS-s për gjërat që kërkon, siç është zgjidhja disa problemeve që lidhen me financimin, dhe duhet arrisim kontrollin dhe kritikën për gjërat që nuk shkojnë mirë në RTS. RTS-ja kërkon mbështetje, kërkon mirëkuptim, kërkon edhe një angazhim edhe më të madh të atij stafi që është atje, që ka nevojë për të ndryshuar, siç është ndryshuar teknologjia, siç është ndryshuar organizimi, ka nevojë edhe vetë ekipi që punon atje. Faleminderit zoti Ulqini. Fjala për Kora Blitën.